në bashkëpunim me partnerët e fuqishëm në tregun e punës brenda dhe jashtë vendit, garanton punësim të sigurt pas studimeve. Telefononi në 067 60 20 600 ose na shkruani në rrjetet sociale wbu.edu.al. Probleme me kapslokun? Vjen zgjidhja më e mirë për fëmijët e të rritur. Kazen Lax, i përshtatshëm për pacientët me intolerancë ndaj glutenit, diabetikët, intolerantët ndaj laktozës. Nuk krijon varësi. Bustina për të rritur dhe fëmijë mbi 8 vjeç. Kazen Lax, lehtëson kalimin e zorrë, më persistente se kapslloku. Përpara përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultoni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Shijo Tibo për 7 ditë falas. Shkarko aplikacionin Tibo në çdo pajisje Smart TV dhe mobile. Krijo llogarinë tënde duke u regjistruar në aplikacion dhe konfirmo të dhënat. Shijo përmbajtjen më të plotë të platformës tonë me kanale, filma dhe sporte për një javë falas. Takimi i ardhshëm midis kryeministrit Kurti dhe presidentit serb Vučić mbahet më 2 maj në Bruksel. Kurti dhe Vučić do të diskutojnë zbatimin e marrëveshjes së Ohrit. Njësitë tek Forit zhvillojnë në Novosilsk stërvitjen Shpata e Art 2023, që teston gatishmërinë për dislokim të shpejtë të forcave për përballimin e çdo skenari të mundshëm krize. Po shqyrtojmë seriozisht marrjen e një vendimi për pavarësinë dhe shkëputjen e Republikës Srpskës nga Bosnjë-Hercegovina, deklaron Milorad Dodik. Nëse presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kryen tradhti të lartë në Kosovë, Perëndimi do t'i kërkojë atij të pajtohet me shfuqizimin e Republikës Srpskës dhe përfundimisht antarësimin e Serbisë në NATO, deklaron ish-ministri i jashtëm serb Vuk Jeremić. Ky lëmsh duhet zbërthyer deri në fund, e kuptoj që është e dhimbshme, nuk është e këndshme, por u kemi premtuar qytetarve se mafia nuk do ta udhëheqë vendin, deklaron kryeministri në detyrë i Malit të Zi, Dritan Abazovic, duke komentuar zhvillimet e fundit në Mal të Zi dhe operacionet policore. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miraton për mbajtjen e flet votimit për kandidatët për kryetar bashkie dhe kandidatët për antar të këshillave bashkiake. Përshëndetje, jemi live në Ballkan në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Lajmet më të fundit na vijnë nga Kosova. Bashkimi Evropian shprehet i zhgënjur me mos pjesëmarrjen e listës serbska apo edhe partive të tjera serbe në zgjedhjet lokale të 23 prillit në Kosovë. Ndërkohë në veri të vendit janë djegur mëngjesin e sotëm edhe 3 makina të tjera me targa të RKS. Pra vazhdon kjo dukuri ndërkohë që nuk janë gjendur autorët, të paktën deri tani nuk janë identifikuar. Për të gjitha këto zhvillime dhe me një fokus në atë që pritet të ndodhë në veri të Kosovës, do të flasim me Ridvan Berishën, analist nga Prishtina. Përshëndetje. Përshëndetje Ridvan. Si jeni sot? Ditë vikendi në Shqipëri është ditë dasme me gjas. E qartë. Ashtu është. Ditë elektorale, por nga titujt përshë e kam përshtypjen që
sikur më qenë një ditë e konfliktit të parmatosur kështu me tankse, me helikoptere tjera tjera. Në mënyrë të figurshme besoj. Në mënyrë të figurshme besoj. Metaforike, në metaforike. Metaforike. Okej. Atëherë, edhe në Kosovë nuk duket që është edhe aq qetë në fakt, po të shikojmë që lajmet që na vijnë janë do mbahen zgjedhjet, digjen vetura të tjera, makina të tjera me targa RKS, në Prishtinë klasa politike në qendrim shpesh diametralisht të kundërta. Shumë larg të qenit e qetë edhe atje. Madje kjo e fundit, duket që vërtet do të ketë pasoja. Mendojnë që 23 prilli do tjetë një dit e qetë, apo do tjetë si kjo që sa po përshkruat? Linda, falenderit për ftesën, për ju, për audiencën që në ndjek. Nuk është thelbi problemit, në fakt është më rëndësia do tjetë dit e qetë. Sinjalet deri tashme janë që grupët e dyshuara kriminale të lidhur angusht me listën serbe në si më thënë skematizimin e presidentit Serbis Aleksandar Vučić dëshirojnë të shtyjnë përpara agjendën e themelimit të asociacionit dhe në dhe zbatimin e marrëveshjes së orit duke vënë kushte obstruksioniste në fakt e duke i bërë fajtor shqiptarët të Kosovës, institucionet e Republikës Kosovës, por ju e dhatë lajmin që sot janë djegur tre vetura në veri të Republikës Kosovës. Këto lajme po na shoqërojnë jo vetëm sot, por edhe ditëve të kaluara, ndoshta mbase do të kemi të tilla lajme edhe në të armën në ditët në vijim. Problemi është, zgjedhjet janë caktuar, do të mbahen me 23 prill. Thelbi problemit, si që thashtë që ndronë, jo të legaliteti më, Linda, por të legitimiteti. Ne si shumit shqiptare këtu në Kosovë, mund të mbahen zgjedhjet atje, por nuk të zgjedhurit pas 23 prillit, nuk besoj se do të kenë legitimitetin për të drejtuar 4 komunat në veri të vendit, sepse serbet atje në raportin e tashëm të friksuar, të, si me thonë, të kërsnuar nga grupet kriminale, druaj se nuk do dalin masovikisht në zgjede, dhe kjo e bën procesin politikisht të lënduëshëm, të diskutuëshëm. Kosova ka gjithë drejten që të vendosë për këtë proces, kemi një Kosovë, vetëm një politikan, a i ka qenë Ramush Haradinaj, që ka kërkuar nga qeveria, kryeministrit Kurti, që të mos kapët, të mos mbetet peng i këtyre qështive, dhe të akomodoj këtë proces në një momentum të ri, si me thëmë. Po, pikërisht, ndjej se po të ndërpresri, Ridvan, po do të dëgjoja, do të doja në fakt që ta shikonim dhe ta dëgjonim çfarë ka thënë sot Ramush Haradinaj, ish kryeministri, që dhe ta diskutojmë konkretisht në argumentat që jep ai, sepse i dim argumentat e qeverisë si kemi dëgjuar. Të dëgjojmë çfarë thot Haradinaj dhe diskutojmë pra bashkë. Qëndro në linjë, lutem. Po. Po, duhet me marë vendim, me ndërpreje procesin tani që fare është, përshkak se nuk mujë me majë zgjedhje e vend votimi me qenë në stacion policisë, si kur se dijet në stacionet policisë në veri, janë njësit speciale, dhe s'ka shumë logikë kutit me qenë aty kur rinë policia, po ashtu është vështirë me i kualifiku zgjedhjet si të lira demokratike, nëse ato mbahen në stacionet policisë, ku janë vetëm njësit elitet policisë, po ashtu fakti se mbahen në stacionet policisë, e vështirëson pastaj edhe pjesëmarrjen, sado e vogël që është, mund me qenë edhe ma e vogël, edhe kësisoj dita e zgjedhjeve nuk është ndonjë sukses për ne, si Kosovë, po do tjetë një humbje. Duhet bëjmë kujdes, opcioni i ndalje shti procesi, është i meshëm, është në dobit Kosovës, edhe shpëton edhe ftyrën tonë si shtetë. Ndërsa insistimi me imbajt e zhjedit
realisht na i thodhën humbjet, po edhe na merr fytyrën se vërtetohet ditën e zgjedhjeve që nuk kemi në situatën e duhur. Ne duhet me pas guxim edhe politik, po edhe intelektual që proceset që i sjellin humbje vendit me ndalë me kohë. Pra mos me mbetë i nxanun pe një situata që përndohë atje. Besoj gabim është se kemi hyjnë këtë rrugë pa kry, pa latët. Ishte edhe hera parë njajtë edhe tashti. Me gjithate, kjo është veç dam për Kosovë një gjendje e këtilë, si kurse e dim policia e Kosovës është në një situatë mjaftë tensionume në veri. Ata edhe ndrimet i kanë gjata, edhe janë të rrezikuar. Pra ka plot raste kur policinë e Kosovës shtihet me armë zjarri. T'ju them ashtu gjatë natës, për shembull, ata i ekspozohen rreziqeve të shumta. Edhe është gabim të vazhdohet, po them një situatë humse. Duhet me e kthye pra një diskutim serioz me alatet tonë, pra me Amerikën, me alatet tjera të kuintit, edhe mu gjithë formula që gjithë me ra dakord, përfshi edhe të gjitha partitë politike në veri, agenda e Serbisë, e alatëve të Serbisë, e atyre që vërtet janë kundër Kosovës, do të vazhdojnë çdo herë, por sa herë që ne kemi marrëveshje me alatët tonë sigurisë, rezultatet do të jetë në favor tonin. Pra pa marrë parasysh çka bojnë pa alat tjetër, ne e dim formulën e suksesit, formula e suksesit për në veri, se është çështja e sigurisë po ashtu, është veprimi pra në koherencë, në marrëveshje me alatët tonë sigurisë prim nga Amerika. Ritvan, rrugë pa krye, pa aleatët, thot Aradinaj, nëse mund të përmblet në tre fjalë gjithsej. Pra kjo që po bëhet, po. E ka gabim, zoti Aradina, në argumentimin e kësaj çështje, absolutisht është gabim. Nuk qëndron paralele a njëjtë, sikur se që e kemi pasur rastin me vendimarrjen e papjekur politike në çështjen e targave, kur kryeministri Kurti nuk i kanë dëgjuar aleatët që shtyje vendimin. Tashmë, kemi një momentum të ri, kemi një marrëveshje të Ohrit, kemi një marrëveshje të Brukselit, kemi një obstruksion të qartë në tavolin, të ditur, të qërtuar dhe nga bashkësia ndërkombëtare, edhe pse but ky qërtim. Prandaj, është në, si me thënë, të drejten e plot të Kosovës të konsumoj kuadrin e saj kushtetues që të mbaj zgjedhje në veri. Thelbi thash qëndron, legale mund të jenë, por a mund të kenë legitimitet? Mu më vje keq për zotit Aradinaj, se si nuk e tha si fjalë kritike për bashkësin ndërkombëtare, në këtë rast për bashkimin evropian, e cila nuk ka bërë presion sa duhet, me qenë se është garanti marrëveshjes së rrugës së normalizimit të marrëveshjes Kosovë-Serbi në Bruksel e pastaj edhe në orë, në pritje të krimit të ati ekipi për, si me thënë, për zbatimin e planit të aneksit të marveshjes, të takimit të dy majt, nuk ka shumë patërsi, por këto Kosova nuk ka asë një problem, nuk qëndron faj Kosovës më linda, nëse ka qëndruar me herët, kokëforsia Kurtit për konsum elektoral, që nuk i kanë dëgjuar alatët për çështjen e targave që ka krijuar një problem të pamenaxhueshëm kritik të situatës së sigurisë në veri, tashmë Kosova nuk mund të akuzohet, të kritikohet për mungesë lojaliteti ndaj bashkësisë ndërkombëtare. Absolutisht. E kuptoj. Absolutisht bashkësia ndërkombëtare, nëse e toleron dhe fletë me këtë gjutë të butë nda i prezidentit dhe Serbisë, duke e toleruar ato që të ndryjë direkt në kuadrin në sovranitetin e brendshëm të Republikës Kosovës, në një farë njëre, ne do të përbalmi me një skenar që në të pas dy majit e tutje, do të nga mëtoj, do të nga tregoj se veju i Kosovës nuk dhe tjetë në kontrolin e shtetit të Kosovës. E kuptoj, një kundër argument, po, një kundër argument, Ritan. Absolutisht, mekanizmat e sigurisë në veri të Republikës Kosovës janë të ekspozuar
nga kësnimet e grupeve të dyshuara kriminale. Jo tani, po tash thuaj se 24 vite, 23 vite po bën. Por nuk mund theme se nuk mund ketë pafundësi të kësaj situate. Enough is enough, çka mjaft o mjaft. E qartë. Nuk po flas me narracion nacionalistas patriotik, por... E qartë. Me qenë se kemi një marveshje linda me 27 shkurt në Bruxelles, kemi një dakordim të Bruxellit, kemi një dakordim të 18 marsit në Ohër, midis kryeministit Kurti dhe presidentit të Serbisë, Vučić, është papranueshme që të lejohet ta toleron bashkësia ndërkombëtare ndërhyrjen e Vučićit që serbët kosovarë të mos lejon të shprejnë vullnetin e tyre të lirë shumë demokratik. E qartë. Ridvan, të lutem, më dëgjove të mpak, që ta bëjmë dialog më shumë se sa monolog. Po, të lutem. Një argument. Nuk po diskutojmë çfarë është e drejtë dhe çfarë është e gabuar. Sigurisht që është e drejta e Kosovës që të mbajë zgjedhje në çdo cep të territorit të saj. Flasim pak për real politik dhe për situatën faktike në teren. Situata faktike është në teren është që partit përfshi listën sërbska, që përfajsojnë pjesën dërmuese të elektoratit serb, nuk marrin pjesën zgjedhje. Që do të thot, sa do të jetë përqindja e pjesëmarrjes më 23 prill? E para. E dyta, kemi të pak të Mitrovice Veriut ose Zveçan, për shumë, që nuk kemi fare kandidat nga serbët, pra janë kandidat shqiptar, të cilët deshëm apo s'deshëm ne në situatë faktike, nuk janë shumic në ato dy komuna. Pra, ajo që po ju po e thoni, nuk mund ta kalojmë kaq lehtë, pra legitimitetin e këtyre zgjedhjeve. Dakord, do të kemi me 10 vota një kryetar në Leposavish apo në Zubin Botok? Dakord, me 10 vota. Por a janë këta njerëz vërtet kryetar legjitim që do përfaqësojnë vullnetin e shumicës së popullsisë atje? Sepse në fund pavarësisht e kemi ne të drejtën, dakord, e kemi ne të drejtën. Çështja është situata në teren, në çfarë na çon? Pra, a është më mirë që të mbajnë këto zgjedhje kështu, apo është më mirë që të gjendet një zgjedhje që serbët të kthehen në institucione dhe partitë serbe të marrin pjesë në zgjedhje, se në fund të fundit nuk janë zgjedhje parlamentare, lokale janë. Pra bëhet fjalë për çfarë ndodh në ato komuna. Po, prandaj po them, zgjedhjet janë legale, kanë legalitet. Dakor, dakor, nuk e vëm në diskutim atë. Po me leje ta them, zgjedhjet kanë legalitet. Por është në pikpyetje legitimiteti i tyre për shkakun se serbët kosovarë që jetojnë në veri të Kosovës në ndrojen dhe friksimin e kërcënimin e grupeve kriminale atje nuk do të marrin pjesë në zgjedhje. Dhe kjo bën, po them, siç e thash dhe në fillim, të diskutueshëm këtë proces zgjedhor në pikpamje të legitimitetit, jo në pikpamje të legalitetit. Nuk mund të ketë një kryetar shqiptar në Zveçan, Zubin Potok, Leposavić, në Mitrovic Veriut, përsa ko që atje kemi një popullësitë koncentruar me shumicë serbe. Prandaj, Serbia insiston që të përdor këto si alibi, po them si alibi, që të rritë, si me thënë, kushtëzimet e saj në raport me një vjen procesit të konsolidimit të dialogut të atë marveshës 27 shkurtit dhe 18 marsit që të, si me thonë, që të paracitet si pal e domosdoshme për të ndërtuar çfarë do konteksti politik-juridik në Kosovë. Ky do të ishte rrezik real. Nuk e çoj problemin unë tek Serbia. Problemi është tek bashkësia ndërkombëtare, linda. Bashkimi Evropian nuk do të duhej ta toleronte presidentin e Serbisë që ti trimroj serbën në Kosovë për kasisht listën serbe, që e njëjta pastaj të, si me thonë, të refuzoj të marrë pjesë në certifikimin e procesit zgjedhor në Kosovë lokal. Direkt kë dështim e ka vullën e presidentit të Serbisë, nuk e ka vullën e Kosova do t'i bajë këto zgjedhje me gjasë, në logjikën time, objektivisht, natyrisht me një pjekuri
politike do të duaj të mbashin në një momentum kur do të mund të akomodoheshin dhe interesat e sërbëve dhe vullnetit tyre politik, por ky është një mashtrim me gjas që mund të rrshas Kosova. Kosova du të adeshmoj barabarsin ndërkombëtare që ka vullnet politik për të respektuar kuadrin konstitucional kushtetues. Nuk e respektoj herën e parë. Tashme jemi në herën e dytë. Zgjedhjet mund të mos e kenë legitimitetin e përfaqësimit. Jam dakord. Por e kanë legalitetin. Është vula e përgjegjësisë, adresa e përgjegjësisë së bashkësia ndërkombëtare, ndërmjetësi ndërkombëtar që kanë marrë përsipër të jenë garant i një normalizimi të procesit të vështirë midis Kosovës dhe Serbisë. Lisa Serbe, Linda, është entitet direkt politikisht i kontroluar nga presidenti Vučić. Nga Beogradi, po, e qartë. Direkt i kontroluar nga, nuk po flasme në narracion nacionalist, sepse nuk shumë për, si, i tilë. Por, kjo mbetet në përgjithësit e bashkimit evropian të zyres, me zotit Borrell, të emisarit special amerikan, zëvëndim sekretarit Shollet, të zotit Escobar dhe të politikanëve të tjerë, ta gjuajnë dhe ta kritikojnë, ta kërkojnë llogaridhënien e vendosur nga Serbia. Pse ajo po i trimëron serbët në Kosovë që në mënyrën e tjetër të, si me thënë, të bojkotojnë, të braktisin një proces zgjedhor, kur kemi një dakordim me 27 shkurt dhe 18 mars, midis dyja palëve për rrugën e normalizimit. Ne do të shohim se qëllimi i tyre është që veriu në Kosovës të akomodojë në një proces konstitucional të ndarë nga Kosova. A do të ndodhë kjo? A nuk do ndodhë? A do të tolerohet kjo proces? A nuk do të tolerohet? A do të manifestohet me tensione, me sulme, me pasiguri në veri për të krijuar alibin se Kosova nuk mund të kontrolloj territorin e saj e tjera. Do të shohim, por ka pikpyetje të jashtëzakonshme. Procesi është i paparashikueshëm, Linda, në këtë kontekst. E qartë, do të shikojmë se çfarë do të ndodhë atëherë më 23 prill, pra e bie javën tjetër, pikërisht e diela tjetër. Ridvan, falenderoj shumë që ishe me ne në Ballkan sot. Faleminderit shumë. Linda, faleminderit. Ju uroj dasmën elektorale. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pikërisht në dasmën elektorale do të shkojmë pas pak, sapo ta mbyllim bashkë, sepse vazhdon sigurisht fushata për zgjedhjet lokale. Kemi Roland Bacon nga Partia Demokratike. Dhe natën banë kastra, belonkat, e asaj Shqipërie që më ka ngellur. Faleminderit dhe juftoj të votojmë Partinë Demokratike edhe kandidatin e saj, që në rasin konkret jam unë, dhe që kam për nder të përfaqësojnë ditë vështira demokratët si që kam përfaqësuar sa herë që Partia Demokratike ka pasur nevoj, jo vetëm këtu, por edhe në jug nga këndërgjinë time. Edhe një sjarim, në Tiranë, se shok që thua shumë ka arruaj nga Lazerati, nga Gjirokastra, kam 20 vjetur në Tiranë, që ushtroj veprimtarin time profesionale, si pedagog në universitet dhe në organizatat ndryshme e tuaj. Jam themelues i shkollës shqiptare, që është kjo shkolla e administratës publike, ku kualifikohet administrata publike, e kam bërë atë së bashku me francezët gjatë kohës që isha në studime në Francë, barova atje, i mbarova francezët me vete, erdhëm në Shqipëri, takova ministra, kryeministra, dhe bëm atë që ka nevojë shumë shteti shqiptar për të qenë shtet. Por që këtu e politizojnë dhe partizojnë administratën publike sipas radhës dhe asnjë nuk u bëm shteti vërtet. Faleminderit. Shikojnë diçka ju dëgjuat? I rikthehemi edhe një herë situatës në Kosovë, në fakt asaj që pritet të ndodhë të dielën tjetër, por bëhet fjalë për 23 prillin, zgjedhjet lokale në 4 komuna me shumicë serbe në veri të vendit. Ne folëm me Ridvan Berishën për atë çka pritet, dham edhe opinionin e opozitës të ish kryeministit Ramush Haradinaj, por të shohim se çfarë thot ministri i brendshëm, se me sa duket to zgjedhje do të jenë pikë së pari çështje sigurie. E ndjekim Xhelal Sveçnën. Nuk ka arsye që zgjedhjet të mos mbahen për shkak të sjelljes kriminale të disa bandave atje,
por edhe të refuzimit të listës sërbëska. Është e qartë pse segmentet caktume atje, të mbështetura nga Serbia, refuzojnë sundimin e rënit ligjit edhe refuzojnë demokracinë atje. Edhe refuzojnë demokracinë atje. Tash ne nuk si institucionet Republikës Kosovës kemi obligim që qytetarëve atje të ofrojmë shansën për jetë të qetë edhe për rregullim demokratik. Jemi të obliguar. Pse një listë ndihet e rrezikuar nga sundimi ligjit, nga mungesa përkrojes, nga humbja përkrojes, nga dora zgjatur e ligjit, ne nuk guxojmë bim shantazh të tyre. Çka do të thotë kjo? Nuk mund të presim ne që lista sërbet në thotë a do të mbajmë zgjedhjet apo jo, a do të bojkotoj apo jo. Një prej arsyeve pse ata nuk janë për zgjedhjet është për shkak se brenda komunitetit që jeton atje kanë humbë mbështetjen. Përsa i takon çështjes së zgjedhjeve, policia Kosovës, por edhe gjithë Ministria Punëve të Brendshme është në dispozicion të KQZ-s në mënyrë që këto zgjedhje të vijojnë dhe të përfundojnë suksesshëm. Për ne është imperativ që këto zgjedhje të mbahen në një atmosferë të qetë, të sigurt, qoftë për organizatorët, po ashtu edhe për vetë qytetarët atje. Janë çështje vendimeve politike të subjekteve të caktuara, të cilat dojnë apo nuk dojnë të marrin pjesë në zgjedhje. Për këtë jeni të gjithë dëshmitarë, nuk do të hyja në të, por me rëndësi është që institucionet e Kosovës janë duke vjuar më organizimin e procesit zgjedhor ashtu si që është më smiri. Edhe unë jam i bindur se gjithë këj proces do të përfundoj i qetë, i suksesshëm, me duke i të i kaluar edhe problemet e cilat i përmanda. Ndërkohë, ajo që po diskutohet më shumë është fakti se zgjedhjet pritet të mbahen në kontejner, në pjesën më të madhe të tyre. Është gjithashtu problem fakti se në veri të Kosovës, pas dorëheqjes en masë, pra masive të policëve serb nga veriu i Kosovës, ne tani kemi policinë e shqiptarëve të Kosovës dhe të pakicave tjera, për shembull turqit apo bosnjakët, por nuk ka policë serb. Janë dy faktorë që në fakt ngrenë shumë pikë pyetje mbi legjitimitetin e këtyre zgjedhjeve, por mbi të gjitha, në lidhje me situatën e sigurisë para, gjatë dhe pas 23 prillit. E shohim çfarë thotë Xhelal Sveçla për këtë. Policia Kosovës, por as Kosova, as gjë nuk ka humbë prej dorëheqjes së atyre të cilët i kanë raportu Beogradit. Tash më jena në proces të regrutimit të shtetasve ton, të komuniteteve të ndryshme, me theks veçan në komunitetin sërb, të cilët kanë fillu tashmë trajnimin në Akademin Policore në Vushtre për të bërë pjesë e policisë, pjesëtar lojal, të cilë punojnë si mbas ligjeve të Kosovës. Përsa i takon kryetarëve të komunave, ajo është çështje vendimi tyre politik, në qeveria Kosovës, por unë besoj as Kosova, nuk mund tjetë e shantazhuar nga një grupacion i cili as nuk një, as nuk punon për Republikën e Kosovës. Ja jemi rikthyer përsëri në studio, kemi Edonat Sosovic, është pikërisht ajo vajzë e cila ishte nismëtare për futjen e gjuhës Shqipe në Harvard. Është shumë interesante, një vajzë e re nga Mali i Zi, që bashkë me studentët tjerë, u thoshi këtë gjë kaq të rëndësishme, pra që gjuha Shqipe të tingëlloj në Harvard. E kemi Edonën, besoj? Edonat, përshëndetje. Atyre, si të erdi ideja për të futur gjuhën Shqipe atje? Po, unë e këmë përmizu, përmizova këtë ideja sepse pashe që Harvardi ka një program të ma gjysor dhe Shqipja nuk kënë një opja të në. Dhe i dita se Harvardi kështë përimet për të ofruar. Dhe unë jam një shqiptar rritur në shtetet e bashkuara të Amerikës,
dhe jam kanë shumë interesume me qil, gjushipe, këtu se une kam dash vetë me marë gjuhen. Kur është fështira shumë mësua shipen perfect në Amerikë, po une menova se pse mas me lutë Harvardin. Ma keqa që mund të thonë Harvardi është jo, dhe e bona, dhe i shkova një email, dhe mas dhe jave ata këmë shku mrapa se mundin ata, në tash jena këtë. Tani jemi në këtë situatë që Shqipen e kemi atje. Dhe si duket gjua Shqipen në Harvard? Si ndjehet? Gjithash, po, unë jam një student pe dëve, është dhe një djallë me mua kam sojnë, kam së Shqip. Është shumë mirë, që tash, tani ka bojna prezentime me dë gjinja jaftë pe Harvardit, se ata si janë shqiptar, unë e kom lexua një poezi, Korça, shkrume pe Naim Frashëri, dhe ai djali tjetër e ka prezentua dhe tjerat sene. Është shumë mirë, ta folina shpesh shqip dhe përvojna ma mirë me shkrua, se unë nuk di me shku mirë, foli ma mirë se shkruaj. Është shumë mirë, ai mësusi Fatën Limoni, është shqiptar pe Kosovë, një ma mu shumë, me ditë si me fol standard, se na folina me dialect qift. Ne e kuptoj, ne e kuptoj. Ti vetë në fakt e kemësuar, vëndë e kemësuar gjuhën Shqipe, si e mësove? Po, une e kemësu pe nonën e babën, ata kanë folë Shqip të shpia, une nuk e kem pasë perfect, se jem rritër në Amerike, shikaj televizorin, këjtë anglesht, këjtë në shkollë, këjtë anglesht, po, kur ata kanë folë mua gjithëherë Shqip, une e kem ditë ma mirë me folë, po une zdita me lidzuam shumë mirë asë me shkua, so tash jem ka përvoj me ditë ma mirë standardin po, ku shkaj në Tiran ose ku tjetër, duhet me folë shqip ma mirë dhe e kam për veti me ditë me folë shqip ma mirë. Edhe një pyetje, Dona. Për të huajt që janë atje në Harvard dhe që dëgjojnë që është futur gjuha Shqipe, dhe kur dëgjojnë të flitet, gjuha jo në bukur e ëmbël e mirë, si reagojnë, si u duket, çfarë ndjesie ju jep? Është shumë interesant, si janë veç dë fëmijë shqiptarë në Harvard, janë 11 fëmijë këtu, si janë shqiptarë, po na kena personalitetet shumë të matë, edhe ata kur na kena qilë Shqipërin për parë nëherë, ata kënë dukin të shumë interesant se na kemi mujtë, edhe ata kënë dvetë se o, asë kanë pasë dhe që tashë që Shqipë, se na jena një grupë shumë, se me thonë, aktiv në kempës. Edhe dhe shokë që të mi dhe shokë të mi ka janë interesume me marë gjushipe në future, po, ja, këshiri nga shka bëhen. Po, fix, të shojmë se qëra do të bëhet, pra dhe si do të zhvillohet. Kryesorja, për momentin, është e futur gjua Shqipe, do të vazhdoj të jetë, besoj? Do të vazhdoj të jetë gjua Shqipe? Po, po. Okej, atërë, deri tani kemi vetëm 2 student, presim që të kemi më shumë student të Shqipes në Harvard. E Dona Cosovic, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan. Falenderit shumë. Dhe falemderit për atë që ke bërë mbi të gjitha. Po, falemderit shumë. Atere, mishte mi ishim e Dona Cosovic, studenten ton shqiptare nga Malizi, e cila studion në Harvard, dhe është pikërisht ajo, nismëtarja e cila bashk me shoqërinë e saj, studente, studentet të tjerë, kanë bërë që gjuha Shqipe të jetë në Harvard. Nuk është gjë e vogël, është nga to për të cilat luftohet me vite e me dekada për të bërë, dhe Harvardi është një simbol ku vërtet është e jashtëzakonshme që të dëgjosh tani Shqipen atje. Ndërko, do të kthehemi në atë dasmë zgjedhore si që tari Dvan Berishaj, po këtë herë jemi me kryetarin e Bashkisë të Tiranës, Erjon Veliaj. Dhe gjithë kurorës të Tiranës, Xhemal Qefalia, dhe shumë falemderit gjithë vlezërve, motrave, atyre që shërbejnë
Disa shërbejnë si deputet, pa tjetër si Gjemali, disa tjerë ndoshta shërbejnë si administrator, gjithë administratorët tanë të tre çunat, meritojnë një duart rokite, një falënderim nga zemra se kanë qenë aty jo vetëm sot që punët janë mirë, po në ditët tona më të vështira, në sikletet më të mëdhaja që kemi kaluar. Por nuk shërbejnë vetëm administratorët, ka staf pa fund. Ne tani sa po vim nga një skuadër që po shërbente në atë punë që është thirrur të shërbejë. Duke hapur gropat për pemët që mbollëm buzë autostradës, dhe ashtu si që është qëndisur me pemë pjesa nga fabrika birës deri në Lundër me ato qiparisat, ashtu duam ta qëndisim me pemë të gjithë kurorën ku kalojnë rrugët në Tiranë, dhe pavarësisht nga ai që është deputet dhe përfaqësojnë zonën në Parlamentin e Shqipërisë. Tek ai punëtori dhe punëtoria që me shumë përulësi dhe me shumë respekt dhe me shumë mirësjellje hap gropat për pemët, secili meriton të gjithë falënderimin, mirënjohjen, bekimin edhe uratën tonë, sepse bëjnë punë të jashtëzakonshme. Punë ndonjëherë për te orarit, punë ndonjëherë për te përshkrimit punës. Kush prej nesh e kishte në përshkrim të punës që do binte një ditë tërmeti? Edhe në sa shtëpi kemi qenë disa herë, kur akoma ishte tërmeti i parë, i kemi zgjidhur në mënyra private, me një shok, me një mik, sepse nuk ka nevojë me prit shtetin për gjithçka. Kushdo nuk kanë kohë pse si del llogaria me 1 milion pemë. Kushdo shkon dhe mbjelli pemë vetë dhe thonë, unë dash kontributin tim. Kushdo nuk kanë kohët për banesa sociale dhe për qendra sociale, shkon shërben një pjatë sub vetë dhe pastaj ka gojtë të kritikoj. Thoshte nën Tereza, errësirën mund ta mallkosh sa dush, mund ta shash, mund ta nëmësh, mund ta përshtyr, por nuk ndryshon errësira. Po ma, po ndezë një qiri, e bën diferencën sepse drita e mund errësirën, puna e mund dhunën, dashuria e mund përçarjen. Kjo është ajo që ne kemi arritë këto vite. Në një nga zonat që deri dje konsiderohej fundi botës, kur ti thoje njerëzve të shkojnë krab, ishte si ti thoje të shkojnë në fund botës. Sot në krab vjet në një kohë rekord, kur ti thoshe do shkoj lart në Hekal, ke fushat e redit sot, duke si kur po shkoje ushtar. Nuk e kisha menduar. Këtë fundjavë isha në Hekal, ku janë fushat e Football Republic. Dhe ishte kampi kombëtar me trajnerët e Romës dhe çunat dhe gocat e katundeve tona. Kush e kishte menduar që Roma do bënte stërvitje lart në Petrel? Ase kishte menduar asnjëri. Po kjo do thotë që kur gjithë punojmë, bashkia bën rrugën, antari këshillit bashkiak bën investimin, komuniteti aty bashkëpunon që secili të afroj pak avllit që të ketë komunikim. Kur pastaj të gjithë e promovojmë dhe flasim mirë për njëri tjetrin, thoshin gjyqet tona, fol mirë, mendo mirë që të bëhet mirë. Shaj dhe mallko nuk ndryshon asgjë, po të punojmë dhe po të promovojmë njëri tjetrin, po të themi njëri tjetrit bravo të qoftë, ec përpara, të t'jap edhe unë një dorë, të hap fjalën e mirë që ti ke hap një biznes, ti ke hap një fush, ti ke hapur një aktivitet, ti ke një produkt tëndin, ti ke prodhuar një ver apo një djath, atëherë secili ndihmon shokun, mikun e vet, po duke ndihmuar ata, ka ndihmuar dhe veten e vet. Se gjithë komuniteti është bërë më i mirë. Imagjinoni pak të gjithë kanë kalu nga rruga vjetër për shkuën Elbasan dhe krabën e njifnin vetëm nga lapidari dhe ajo rruga që shkonte poshtë. Maj men atere, imami i krabës, miku ynë Ilir Selba, që duha përshëndes këtu, e di që është dhe muaj Ramazan dhe ka qenë organizator dhe me iftar dhe me zbukurimet, thoshte ishte si me shku në një ekspedit arkeologjike në krabë. Sepse që kur ishin mbyllë minierat, që kur mushetaja nuk funksiononte më, që kur infrastruktura ishte lënë pas dore, që kur as sistemi Troç Muhabeti, si ishte bërë rruga. Dhe rruga ishte bërë për herë të fundit në 68 mos gaboj Gjemal. Dhe sa herë që shkonim aty thonë, ore, nuk ka takat kraba me taksat e veta. Shqyqyr Zotit u bashkua me Tiranën, që disa nga ato taksat që ne i marim në Tiranë, të kemi mundësi të sjellim këtu, sepse me taksat e veta duhej 76 vjet. Me Tiranën u bë për më pak se sa ishte atëherë, 3 muaj, 4 muaj gjithë investimi. Dhe sot kur vin njerëzit që shkojnë në Plumas, kush e mendonte atëherë në Plumas shkonin vetëm ata që bënin ekskursion dhe që do mbaronin për histori, gjeografi ose për arkeologji. Kush kishte shkuar në njëherë në Peshqop, tek muret e Peshqopit? Krejt papritur, gjithë kjo zonë që quhet, më thonë za, Malësia e Tiranës, është bërë baçja mu për para shpis së gjithë Tiranës, e sot lullëzon nga aktivitetet. Kjo do thot që duke ecë për para dhe duke punuar, mund të bëjmë gjyra që nuk i bëjmë dot, në qofë se rrimë brapa, në qofë se këthejmë i këta non gratat.
Ata çka ndodh? Ka ndodh që kanë një hall vet. Kanë një hall vet, nëse s'është halli ynë që dikujt si jepet viza amerikane. Nuk është halli ynë që dikush nuk shkon dot në Rinas. Nuk është halli ynë as faj ynë që dikush i kishte kalamajt dhe i vun flakën gërdece dhe hodhën njerëzit nerë nga babzia. U nuk është faj ynë që dikush vrau njerëz me plumba në mish në bulevard pa armatosur. Pa u fut fare ke rreth i kryeministrisë. Aty kemi që një pjesë e madhe për nesh, nuk është ai faj ynë. Ky është problemi tyre, është halli tyre. Po të kishin këta hallet e njerëzve, do kishin ardhur më këta ta bënin rrugën, do kishin ardhur këta të bënin rrugën edhe në Krab, edhe në Musheta, do kishin ardhur më këta të bënin rrugën edhe në Hekal, do kishin ardhur të bënin dhe qendrën në QH. Do kishin ardhur të bënin këto rrugë. Do kishin bërë shkollën Fetifana që ka emrin e shokut ton, që ushqua se punonte për ditë, dhe është një nga shkollat më të bukura. Kështu që për gjitha këto arsye, miqtë mi, shumë e rëndësishme që të kuptojmë çfarë fuqi ka vota jon. Edhe çfarë fuqi ka për të bërë mirë, jo për të bërë keq. E di që ka dhe disa njerëz të tjerë që po kërkojnë votën për të bërë keq. Dëgjoj disa njerëz që thonë, "Na jepni votën që të marrim bashkinë dhe të rrëzojmë qeverinë." Kurse ne themi, "Na jepni votën që bashkë me qeverinë të bëjmë akoma më shumë nga këto punë." Po si mund të kërkosh votë? Se përmend e Fridën, ministrën tonë të shkëlqyer të bujqësisë. Ne na duaj dhe ndihma e Fridës që tek tregu agroshqimor të transferojmë jo vetëm fermerët e zonës, po të transferojmë dhe tregtarët e shumicës, që ai fshatari ynë, ai katunari ynë të ketë garantuar shitjen. Pra bashkia t'ia uli taksën, t'ia uli hyrjen treg, që tek privati e kishte sa frëngu pulën, duke ul 70% atë ka direkt akses ke tregtari. Tregtari e blet më lirë dhe e çon dhe ke dyqani më lirë. Kjo do thotë që secili ka fruta dhe perime më të lira. Tani në vend që un ta përdor Fridën, siç po bashkpunojmë, që të arrijmë këtë mision, të ulen çmimet për njerëzit, por ama të fitoj më shumë fshatari, fitoj më shumë dhe tregtari, po jo ai që ka monopol tregun, këta thon hajt bëjmë luftë. Si luftë? Un me zipres të bëj më shumë. Unë me zipresim mbas tregut agroshqimor që ka të gjithë zonën tonë, Petrel, Bërzhit, Krab, ne të hapim dhe tregje tjera në për gjitha komunitetet, jo të përdor bashkin për të bërë luftë. Sot, shumë njerëz tonë, po mirë më, pse ju jeni partia më e madhe në Shqipëri? Keni fituar 8 nga 9 garat e ndryshme. Pse nuk bëjmë dhe ne këto tamtamet? Pse nuk bëjmë dhe ne këtë zhurmën? Pse nuk bëjmë dhe ne këtë gjullurdin? Pse nuk paguajmë dhe ne lekë në Facebook? Pse nuk marrim dhe ne stadiumin? Nuk është pyetja që smundemi. Pyetja është, a është ky përdorimi më i mirë i këtyre fondeve të KQZ-s? Unë mbaj mend sekretar bashkisë sa herë mbaronin fushatat kur disa gëzonin, disa mërziteshin, po bashkitë dhe kjo vlen për të gjithë kryetarët e bashkive, edhe ata të djathtë, aq sa janë. Të gjithë mbaronin punë të dielën, të hënën, kryetari i bashkisë, pastrusit, mirëmbajtësit duhet të shkonin të hiqnin gjithë banderolat që shplashin në rrugë. Duhet të ishin gjithë posterat nga pallatet në rrugë, do të bënin mbrojtje të fshinin gjithë ato grafiti që shkruheshin buzë autostradës. A thua se vendi sa kishte kaluar nga lufta ndërkohë kishte bërë një betejë 30 ditë me ide. Dhe ndërkohë vendi dukej sikur sa ishte bombarduar, se shoh mikun ton që punon me Ukrainën duket si një qytet i bombarduar. Ndërkohë ishim shqiptar me shqiptar që garonin për mandatet. Dhe vendimi i Partisë Socialiste ishte le të mbjellim gjelbrim, mos mbjellim sherr. Le të mbjellim ajër të pastër dhe jo frymë dhe fjalë të ngotura. Le të mbjellim diçka që i ngelet për mirë komunitetit dhe jo një shije të hidhur të ofendimeve dhe të goditjeve nën brez. Dhe unë besoj që ishte vendimi i duhur. Ndaj, edhe ftesa për këtë fushat, është që ne vërtet ta trajtojmë këtë si një mundësi për të komunikuar me njëri tjetrin. Mund të ketë disa njerëz që thonë, "O kryetar, po ata nuk bëhen, nuk dëgjojnë, nuk janë bashkëpunues." Pyetja që kam është Si jemi rritë në? Se ne s'kemi qenë gjithmonë 70% sa jemi sot në këtë zonë. Jemi rritë se kemi fol edhe me palën tjetër. Jemi rritë se në Farg folëm edhe me Narin që s'ka mendu njësoj si ne gjithmonë. Jemi rritë se në Bërzhit folëm edhe me Gjensdritën që s'ka mendu si ne gjithmonë. Për sa kohë që njerëzit kanë të drejtë kanë mendime të ndryshme, njerëzit kanë drejtë edhe të ndryshojnë mendim. Sa herë ndrojmë mendjen e gjatë ditës për një person ose për një ide ose për një projekt? Kjo do thotë që komunikimi të pari tjetrit në sy ne na rrit dhe fakti që ne kemi shkuar nga 30, 40, nga 40, 50, nga 50, 60 dhe sot jemi 70% në të gjithë këtë zonë, Petrel, Krab dhe Bërzhit,
do të thotë që një familje që komunikon, një familje që i mban zemrën e hapur, derën e hapur dhe krahët hapur, është një familje që rritet. Dhe kjo është familja jonë, që rritet duke i pranu njerëzit. Asnjëri nuk është perfekt. Asnjëri nuk është perfekt. Gjithë ne kemi bërë zgjedhjet tona në jetë, kemi bërë ndoshta dhe gabime. Rëndësi ka ta kuptojmë gabimin dhe të kuptojmë që duke ecë përpara, jo mbrapa, mund ta çojmë gjithmonë më lart të gjithë krahinën tonë, të gjithë zonën tonë edhe të gjithë komunitetin tonë. Kur shikon dikë që është rrëzuar, ti thu gjyna i shkreti, apo jo? Ndërkohë ti nuk e di pse është rrëzuar. Mund të jetë aksidentuar, mund të jetë smur, mund të jetë pa qef. Njeriu nuk gjykohet si rrëzohet, se dhe ne urzum. Urzum nga tërmeti. E kishte njëri në dorë, ka në i buton që ti e shtyp, që të fikë tërmeti, është diçka që thjesht ndodh. Ne urzuam nga pandemia. Një nga arsye pse shkolla jonë Eren Mangull ka emrin e mikut Petifanaj, tërse ajo smundje e mori. Edhe kaluam një moment shumë të vështirë. Pyetja nuk është me i gjyku njerëzit kur rrëzohen, sidomos kur nuk e kanë vetë në dorë tragjedinë. Pyetja për një familje, për një njeri, për një komunitet, për një fshat, për një njësi administrative, për një qytet, për një shtet, për një komb, nuk është si rrëzohemi, po sa shpejt, sa fort e sa fuqishëm ngrihemi. Dhe ajo që ditë themë është që pavarësisht gjithë asaj që ndodhi, u ngritëm më të fort, u ngritëm më të fort, u ngritëm më të bashkuar, u ngritëm më të vendosur që të ecim përpara dhe të rikuperojmë kohën e humbur. Ndaj sot jam vërtet krenar për ato që kemi arritë. Kush e mendonte që ne do kishim fest kombëtare dhe diskutim kombëtar gjelat e Baldushkut? Dhe ata thonë, jo, po sa gjela u shiten? Or i them, a e kuptoni kur ka arritë që bëhet debat për gjelat e Baldushkut, kemi bëjë gjotë mirë? Kush e mendonte mërë që do vinte dita që debati kryesor me partin e Saliu dhe Tilirit do ishte sa pemë mbollën? Do ja mbrinim ditës, do ishim gjallë që diskutoj numri pemëve. Përgjigja ime për ata është kapni lopatën, se nuk ju zë lopata, mos keni alergji nga lopata, mbillni të paktën një pemë. Dhe pastaj fillojmë dhe i numërojmë, po për sa kohë që punët tona janë kthyer në debat publik, kjo është një gjë e jashtëzakonshme se tregon që vetëm Partia Socialiste mund të lërë një shenjë. Miqtë mi, ky ishte edhe Ballkani për sot. Ne bashkë do të rishihemi përsëri të hënë në Ballkan Update. Ndërkohë vazhdoni të qëndroni me televizionin, me radio në 105 FM dhe mos harroni të na ndiqni në platformën tonë abc-news.al. Miru pafshim bashkë, shihemi të hënën.